Haker të panjohur ka nisur sot sulme të fuqishme ndaj faqes e internetit të presidencës ruse dhe bankës shëndrore të këtij shteti. Shërbimi për media në Kremlin tha se sulmet e disa hershme u eliminuan nga faqja e internetit dhe se po merren masa që kjo të mos ndodhë më. Kremlini sulmin e sotëm të hakerve e ka quajtur si sulmin më të madh që i kanë gjarë ndonjëherë faqes e internetit të presidencës ruse. Një sulm vetvrasjes në Pakistan që kishte cak policët la të vdekur së paku 9 civil, ndërsa mbi 30 të tjerë mbetën të plagosur. Shpërthimi ndodhi pranë qytetit veriperëndimor të Peshawarit, kur një bombarduesi ishte afruar furgonit të policisë dhe e kishte aktivizuar eksplozivin. Sulmi vjen pavarësisht armpushimit të shpallur nga ana e talibanëve në Pakistan. Askush nuk e ka marrë përgjegjësinë mbi këtë sulm. Vjetra njerëz kanë protestuar në Peshawar për shkak të ndërprerjeve të shpeshta të energjisë elektrike. Protestuesit bën një demonstrim në rrugën kryesore të këtij qyteti, duke ulur në rrugë dhe duke kënduar slogane përmes të cilave kanë kritikuar qeverinë për dështimin në furnizimin me rrymë. Bismillahirrahmanirrahim. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. Policia në Irak ka nisur hetimet në lidhje me një sulm vetvrasës që kanë gjarë në urën kryesore në rrethin Ruah në krahinën perëndimore Anbar. Bomba kishte shpërthyer gjatë një ndeje ku po organizohej ceremonia e një martese. Me këtë rast kishin mbetur të vdekur 15 persona, në mesin e viktimave kishte pasur edhe pjesëtar të sigurimit të Irakut. Ekspert të artit dhe të arkeologjisë në Gjeorgji kanë protestuar ndaj vendimit qeveritar për të lejuar nxjerrjen e mineraleve të çmuara nga një minier. Kjo minier e arit besohet se ka lashtësi mbi 5 vjeçare dhe besohet të jetë më e vjetra në botë. Ministria e Kulturës e Gjeorgjisë e ka shfuqizuar vendimin me të cilin kjo minier ishte e mbrojtur deri në vitin 2013, ndërsa e ka lejuar një kompani private që të filloj punën atje. Dhamb Vidolajmet e Radios Evropa e Lirë.